Regjistrimi I popullatës në Maqedoni që u ndërprej para 2 viteve, edhe pse u paralajmërua se do të fillojë sërish, këtë vit nuk është as në programin e Ministrisë së Drejtësisë. Gazeta Maqedonase Nova Makedonia në një analizë të veten ka konstatuar se shqiptarët në Maqedoni janë nën 20%. Indikatorët në bazë të cilëve ata janë bazuar janë numri I letër njoftimeve të lëshuara nga Ministria e Punëve të Brendshme në dy gjuhë, të dhënat e Eurostat për rritjen e numrit të emigrantëve të Maqedonisë, ku sipas tyre kjo shifër është e theksuar më së shumti tek shqiptarët. Zvoglimi I daljes për të votuar, obstruksionet politike të shqiptarëve që bëhet regjistrimi I popullatës si dhe numri I votuesve, të cilët me aeroplan kishin ardhur të votojnë në Maqedoni gjatë zgjedhjeve të fundit lokale. Frika është sigurisht tek shqiptarët të cilët në disa komuna numri I vërtet I tyre është në 20% dhe kjo do të thotë se nuk do të mund të shfrytëzojnë të drejtat e parapara me kushtetut, ka thënë për gazetën analisti Maqedonas Zhidas Daskalovski. Edhe gjatë regjistrimit të zhvilluar në vitin 2011, kishte disa organizata maqedonase të cilat konstatonin se shqiptarët janë në 20%, kurse shqiptarët konsiderojnë se në Maqedoni janë mbi 35%, nëse regjistrimi zhvillohet në mënyrë të rregullt. Zyrtarisht në regjistrimin e vitit 2002 në Maqedoni, ekzistojnë 509.083 shqiptar, ose ndryshe 25.17% e popullatës së përgjithshme. Shqiptarët konsiderojnë se numri I tyre rritet çdo vit, ku duket qartë me numrin e nxënësve shqiptar në përshkolla, si dhe dallimin në lindje mes fëmijëve maqedonas dhe atyre shqiptar.